Presidenti Ilir Meta shënjestroi ndërkombëtarët duke folur për pazare dhe shpërdorime. I pyetur nga gazetarët lidur me krizën politike, kreu i shtetit nënvizoi domosdoshmërinë për dialog me spalve që situatat mos përshkallëzohet më tej. Klasa politike e shqiptare duhet marrë përgjegjësitë e saj dhe nuk duhet të fshihet pas asnjë ndërkombëtari siç ka ndodhur deri tani. Dhe çështjet duhet zgjidhen me dialog në mënyrë transparente, në mënyrë parimore, larg pazareve dhe kishpërdorimeve, qoftë të ndonjë ndërkombëtari. Por a mund të jetë kreu i shtetit negociator për të dhënë fund krizës pas dorëzimit të mandateve nga opozita? Meta nuk dha një përgjigje të prerë nëse do të ndërmarrë ose jo një hap konkret. Duhet t'ju siguroj juve dhe gjithë shqiptarët se presidenti ka bërë të gjitha veprimet e tij prekohësh për të evituar këtë krizë serioze, jo vetëm politike, kushtetuese, institucionale, por edhe përfaqësimi tashmë. Dhe është për të ardhur keq që palët kanë nxituar dhe nxitojnë për të thelluar këtë krizë. Por përsëri është detyra ime të bëj thirrje për reflektim nga të gjithë, sepse duhet shikojmë interesin e vendit dhe të qytetarëve tanë të cilët kërkojnë normalitet, por njëkohësisht edhe të vazhdojmë të shtojmë kontributin e Shqipërisë si faktor stabiliteti në këtë rajon ende me sfida të rëndësishme. Dhe kjo situatë e brendshme nuk na ndihmon në këtë drejtim. Presidenti ironizoi edhe qëndrimet e kryeministrit lidhur me rrezikun e ndikimit rus në Shqipëri dhe rajonin e Ballkanit. Jemi të ndërgjegjshëm për ndikimet shpesh toksike për fatkeq të Rusisë në rajonin ton, por nuk besoj se ky është një problem në rastin e Shqipërisë. Ne do donim që Rusia të respektojë zgjedhjen e gjithë popujve të rajonit për të integruar Bashkimin Evropian edhe në NATO, por është e drejtë e saj të reagojë ndryshe, por nuk duhet ta katandisim rrezikun rus si rrezikun anglo-amerikan në periudhën e të kaluarës për të fshehur shkaqet e vërteta të kësaj krize kushtetuese, politike, morale, përfaqësimi, të cilat janë të krijuara nga ne. Rikthehemi në Resort për të prekur atë pikë të dytë të editorialit tim në hyrjet e emisionit, pikërisht për rolin e presidentit të Republikës, i cili për më shumë se 3 javë, në fakt, nga 16 shkurti deri në 16 mars, pikërisht në këto ditë kur janë zhvilluar edhe protestat, ka qenë në 95% të kohës jashtë shtetit. Megjithatë, le të themi nuk kanë munguar edhe pretendimet apo temi kritika ndaj kryetarit të shtetit Skënder, se edhe me veprimet që ai bëri publikisht me dy ministrat, por dhe me retorikën e tij politike, le të themi ja ngriti pjatën temi opozicionit politik Shqipëri apo jo. Por paradoksalisht kjo e bën të diskutueshëm rolin e tij si zgjidhës të saj. Pra mund ta ketë shkaktuar, mund të jetë pjesë e krizës politike, por nuk mund të jetë, a mund të jetë edhe pjesë e zgjidhjes saj? Do më lejosh vetëm një paragraf për subjektin shumë interesant të mundësisë lindjes një force të re politike, sepse nuk mund atë. Unë mendoj që partitë politike të reja gravitojnë rreth figurash publike. Është një ligjësi që këtu u përmend edhe si precedent. Mendoj se materie ka shumë, projekte dhe emra unë nuk shoh dhe unë jam krejtësisht skeptik që në 30 vjet kur kemi pasur 20 demarshe dhe një sukses që quhet LSI, sot të kemi një sukses të dytë në këtë ndjesi depresioni kur njerëzit më shumë se sa të militojnë në diçka të re, atë refleksin më të parë dhe atë ndjesin më të parë kanë që o të ikin nga vendi o të bëhen krejtësisht pasiv dhe të rishin jetën private. Tani për të ardhur ke Ilir Meta. Unë mendoj që një nga institucione, ne flasim për krizë politike, flasim për krizë parlamenti, për krizë partish, etj. Unë mendoj që një nga institucionet që gradualisht gjatë këtyre viteve dhe mënyrë të heshtur dhe thuajse të padukshme që ka hyrë në krizë është presidenca. Jo vetëm sepse Meta ka pësuar një zhbalancim nga momenti kur votat e marra
ekskluzivisht nga Partia Socialiste për të bërë president, doli në fushat dhe praktikisht në një hark kohor shumë të shkurtër i përdori në mënyrë agresive kundër saj, dhe kjo është normale, sepse fund-fundit është kryetar një partie tjetër, por sepse duke qënë një kryetar shteti atipik, një personalitet i fort, një hije e rëndë në presidencë, në krahasim me paraardhësin të paktën, dhe një person i cili që kur hyri ditën e parë në presidencë, ju duke i hapur se i rrinte ngushtë ai lloj kostumi dhe vazhdon t'i rrip, unë mendoj që Meta, jo vetëm për shkakun e tij, por edhe për shkak të rrethanave të tjera, ku le ta themi sepse është e hapur, partia që ai drejtoi, bashkëshortja që u bë kryetare e partisë dhe mënyra se si i gjithë ky formacion politik dhe Monika Kryemadhi u komportuan në muajt që erdhen, nuk kishte se si në një farë mënyre të mos ta vinin në pozitë vështirë edhe Ilir Metën, i cili dihet që sot është në një post ku duhet kandar farmacie që ti t'jesh përfaqësuesi gjithëve dhe përfaqësuesi unitetit të popullit. Po të fusim pastaj disa krizat përsëritura, kryesisht gjatë ndrimit ministrave dhe mënyrën se si Meta u sol gjatë ndrimit ministrave, sidomos me dekretet e shkarkimit, ku ai për mendimin tim dhe kam thënë shpesh tek ti, është në një faull të hapur kushtetuese, sepse mund të kesh një objeksion për Alfredin që vjen ministër i ri, po nuk mund të mos heqësh Arionin për cilin ka një dekret shkarkimi. Kjo lloj sjellje e Ilir Metës kam përshtypjen. Mesazhet e kriptuara që i ka dhënë, hija e rëndë që ai vazhdon të ketë tek ish partia e tij, por edhe tek opozita në përgjithësi, sepse s'duhet ta fshehim. Unë mendoj që sot shumë opozitar, edhe demokrat, megjithse e kanë urryer Ilir Metën 2013-ën kur ka kaluar majtas. I kanë syt nga ai. Shohin sot çka tregoi edhe Ilir Meta, po shohin sot tek Ilir Meta të vetme pikë institucionale referimi të fundit që kanë bërë. Pra thonë ata, ata mund të vi disi ndim. Ëh, besoj se dy shqiptarë mbështeten edhe për Metën në sondazhin e. Nuk e kanë parasysh. Pra thonë se këto janë nuk janë mbështetje si president, po janë mbështetje si figurë politike që rregullon balancën. Si një figurë politike e cila në mënyrë instinktive sot opozitës i thotë se ka diku në majtë shtetit një njerëz i cili nuk është si ky gjati që po na merr frymën dhe që na ka nxjerrë rrugë, por është dikush tjetër i cili realisht mund t'na jap dorën në një moment caktuar dhe mund të shërbejë si një mediator. Tani për të ardhur ke momenti i mediacionit, se e thash më parë dhe ti e bëre me drejt pyetje. Një Ilir Meti cili futet vrullshëm siç dia i futet dhe me deklarata që lën gjurmë dhe me fjalë të rënda etj. Për ndërkombëtarët e për ti, a mund të jetë? Un kam përshtypjen se Ilir Meta sot na tregoi se ka kuptuar se do ta ketë të pamundur që të jetë ai arbitri i kësaj krize. Pra edhe ai një parë mënyrë bën një reagim cinik. Një reagim cinik që është dikush që ja jep luksin e cinizmit kur e ka kuptuar se ka të pamundur të futet më mes palëve. Ilir Meta duhet dim që është një nga dy drejtuesit e shtetit bashkë me Ramën, që qoftë formalisht kanë bërë një ftesë dialogu. Para kur nuk ndodhen në Shqipëri, un kam përshtypjen ka bërë një deklaratë publike ku është ofruar për të qenë ndërmjetës eventual. Ja hodhi panaritit, topin dhe e priti Meta, tha që po nëse do duan unë, po nuk ka pasur një ftesë formale. Të njëjtin gjë bëri dhe Rama me një reagim. Ato flasim etj, po me një reagim në rrjetin social. Pra, un besoj që kryetari i shtetit në këtë moment është në krizë politike bashkë me sistemin, sepse kur sistemi, i gjithë sistemi është i smur, kryetari i shtetit që ndodhet në koordinatat dhe në piketat që ndodhet sot Ilir Meta ka të pamundur të qëndroj imun dhe i paprekur nga kjo krizë. Ajo? Lajmi tjetër ishte të intervjisë e zotit Meta, prononcimi ishte që ishte shumë i ashpër me ndërkombëtarët ose me një ndërkombëtar të veçantë. Besoj se ishte për zotin Fleckenstein. Edhe për edhe unë. Sepse është vetëm që reagoi ashpër ndaj zonës Kryemadhi. Kryemadhi patën edhe një shkëmbim replika është në distancë me zonjën Kryemadhi. Edhe për një arsye tjetër, është strategjike kjo e zotit Meta, e njeh mirë marrëdhënien me ndërkombëtarët dhe niset nga niveli jo shumë i lartë i raportuesit për Shqipërinë në Parlamentin Evropian zoti Fleckenstein dhe e di që lart apo jo, ai është raportues, jo? Dakor, po nuk e di vetëm deri ku i shkon raportues, zora, se raportues është sigurisht. Çështja është që, domethënë, zoti Meta ka një përvojë politike gazetar terreni edhe në gjuhën tonë. Po.
Mund edhe të mos si futet artikulli po, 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 shkrimi. Pra gazetar terren. I korrigjohet raportit në kur po, në fazën finale, kshu po. Kështu që ai ka dashur, do të thënë, është një pozicionim i qartë i zotit Meta, dhe kjo duhet të thënë, është një pozicionim i qartë për një ka quar, edhe me zotin Knut Blekenstein i ka quar një sinjal ndërkombëtarëve që duhet ta marrin seriozisht krizën. Duhet të ketë një qasje tjetër dhe jo... Foli për pazaret në një ndërkombëtare, akuza e temi ishte... Ishte erë. Në opozita ka disa vite që ndaj zotit Blekenstein ka në ambjentet mediatike pransaj ka këto akuza. Sigurisht e zotit Meta bën më shumë... Se vjen nga kreu i shtetit. Se vjen nga kreu i shtetit. Por, mesajit i ka qenë, dhe me thejnë që deri të kjo nivel, unë e provoj të kundërshtoj dhe kriza duhet zgjidhur me të tjerë. Nuk e di, nuk e më shumë i sigur, ka dalë zoti Meta nga roli negociatori plotësisht 100%, apo ka akoma një mundësi, sepse është e drejta jo i thotë që sundë. Afsiti ka, a i ka mundësi, a i ka mundësi. Pikërisht, por do jetë edhe zoti Rama, do jetë a i që do t'i djegi dhe a jetë tapat me dialogun e brëndshëm. Edhe ai nuk do të dalë, nuk do të duket ai vetë, nuk do të duket si refuzuesi i negociatave i dialogut. Kështu që mund të kalojnë dhe nga porta e presidencës. Zoti Meta në fund nuk është çështja që nuk do të jetë ai që do të firmos marrëveshjen ose do të jetë dëshmitari i tyre kryesor për të firmosur marrëveshjen. Këtë rol nuk e ka. Lela, gjithsesi për opozitën është një zë në shkretir, por është një zë i rëndësishëm, që presidenti i Republikës, le të themi, dukshëm, mbështet disa pretezave kryesore të saj. Nuk e besoj shumë këtë, besoj se zoti Meta luan lojën e vet politike, pa pikë dyshimi, ka lojën e vet të parën dhe pastaj vinë në lojat. Nëse zotit Meta nuk do i lejohet, do i pamundsohet qenit negociator, unë them që ai është në drejtën e vetë që të mos jetë më, pra nëse nuk mund të jetë negociator, letë mos jetë as president, se qëfar i duhet, nëse nuk mundet të negocioj një krizë në vëndin e vetë, si mund tjetë ai presidenti i vëndit, nërko që sështë do të presidenti i krizës. Unë mendoj që në këtë dilemë duhet tjetë zoti Meta edhe për një fakt, për një arsye. Pra ju thoni, në momentin që e ka të pamundur, duhet të japi dorëshën e largohet. Në momentin kur majoranca nuk ja një atun e negociatës, e krye negociatorit madje, herën e parë, pastaj ai mund të, majoranca mund të luaj lojën që t'ia dështojë negociatën për ta nxjerrë. Kam përshtypjen pak ditë më parë, edhe zoti Basha në një farë mënyrë sikur e përjashtoi zotin Meta nga një mundësi e tillë. Okej, për arsye të tjera ata nuk pranojnë të negociojnë me të tjerë, po me që jemi duke folë për Metën, sigurisht partit politike si PS-ja, si PD-ja kanë ato lojrat e veta, si qka unë besoj që Meta, zoti Meta, ka lojen e vetë të parën, pasaj mendon se si i duhet luaj për me Ramën dhe si duhet luaj me Bashën, duke ditur që edhe këta dy do luajnë për vetën. Ka dhe një kriz të vetën, një nën kriz të krizës, zoti Meta, që është, janë tre LSI sot në skenë. Është një LSI në parlament, është një LSI në Monikën dhe një LSI në presidencë, cila nuk është institucionalisht, por perceptimi për zotin Meta që ka ikur nga kreu i Lëvizjes së Lisë për Integrim dhe LSI-a nuk është më si çka qen dhe nuk mund të jetë më kur si nën Metën. Pra, shembulli politik që rezaton zoti Meta me aksionet e tij politike apo me retorikën e tij politike gjatë këtyre muajve, pra nga nëntori e këtij. Jo vetëm kaq, po LSI-a lidhet pashmangshëm me, po ai është themeluesi, ai është mbajtësi, ai është, si më thën, po është president të lënë. Po nuk ka rëndësi, pra jetojmë në një vend, nëse do të duam të flasim si president, po s'ka dalë pension politikisht, pra është ai që mendon që zoti, ne këtu mund të flasim, i ka shkelur vijat e funksionit presidentit apo jo, kjo është, sepse zoti Meta është president, gjitha këto të Fredi janë të sakta, dhe në që ai kostumi i ringusht, kjo nuk diskutohet, po i pëlcet, do të thonë. Po kjo e ka ditur në fillim që statur, që duhet ishte statur tjetër. Edhe ishte palumtur që kur vaj, kur shkoj aty. Me këtë jam shumë dakord, po palumturia zotit Meta ndoshta lidhi me krizën e Çatës që ai kërkonte votat e të opozitës, që nuk i mori dot, po nuk besoj që zotin Meta e kanë çuar me zordit presidentes apo edhe të ardhmë. Arsyetimi im është dhe mund të jetë i gabuar që zoti Meta nuk mendon vetëm si presidenti i Republikës, mendon edhe si themeluesi, ish kryetari, bashkryetari,
padroni, kumbari, çdo gjë që lidhet me një lloj mentorialiteti që mund t'i jepet asaj partie. Jo, po jam dakord shumë me tezën e tre LSI-ve është sigurisht do duhet bëj një zgjidhje. Teza e tre LSI-ve është shumë interesante. Cila do jetë LSI-a e së nesërmes? Cila nga tre LSI do prevalojë? Sepse mund ndodh ajo që LSI-a e së nesërmes të jetë ajo në parlament, nuk e di ai konvenon kjo LSI-s 1, LSI-s 2. Kështu që është një lojë që ka një vlenëita që edhe përpodon parlament. Nuk mendoj se ka një kompaksi jo, që ka të paqëndrueshme, që ka 3PD ka, që ka 3PD arjan ka. Ka pasur gjithmonë tentativa. Shikoj çfarë thënë ai sogol. Ka pasur gjithmonë 3PD, kemi PD në parlament, PD te Zoti Balla. Te ABA Center kemi dhe PD te Shuk, jo. Shumë se një PD, por gjithmonë vetëm një PD ka arritur në lokomotivë, një PD-ja ka mbritur në fund. Gjithmonë ka qenë gjithmonë ajo PD që është mbizotruar nga Sali Berisha. Dhe këtë duhet ta pranojmë. Deri në 2013. Pastaj dilema është a është tani apo jo, por janë fotoplasën për këtë pas. Jo, do thosha këtë, ndoshta metafora është e ashpër, por unë them që zjarrvënësi dhe zjarrfiksi nuk mund të jenë tek njëjti subjekt. Në këtë kuptim, mbas është e ashpër, mbas është. Nëse bëhemi cinik po, sa ai që vozjarrin e ditë ku është vatra, vatra kryesor. Do ishte të mëshme kjo, domethënë, pastaj thashën fillim pak e ashpër. Por unë them që Zoti Meda kishte instrumenta të reagonte shumë më parë se sa opozitat shkonte në akt. Po Zoti Meda thotë që i ka konsumuar këto me këto mekanizme. Unë nuk e di se si ka konsumuar, nuk e vë ndyshim. Problemi është që presidenti flet me sjellje publike. Shoqëria ka nevojë të dëgjojë te kreu i shtetit që ai po merr masa që një ngjarje rënd mos ndodh. Ju sot me deklaratën sot e dëgjuat? Unë jo nuk e dëgjova sepse i ngelem kësaj teze dhe them Në këto kushte, Presidenti i Republikës është aktor në krizë, jo faktor në zgjidhjen e saj. Dhe ajo çfarë më interesoi mua këtu tek deklarata e Presidentit të Republikës është sinqeriteti, ndeshmëria. Pse them këtë? E them sepse Presidenti nga pikpamja kushtetuese është një instancë konvergjence. Ky është. Zoti Meda e ka vedin, sinceritetin përpanuar që ai nuk është i till. Nuk është i till. Dhe nuk mund t'jetë i till. Kam precipituar shumë gjarje në raport me majorancën, dhe unë ndaj të njëjtin opinion e kemi ndarë këtu që, dhe nuk kanë qenë gjarje të vogla, qëndrimet e presidentit ndaj majorancës, etj. Pa, në këtë kuptim, Zoti Meta e kupton që nuk mund t'jetë faktor në zgjidhjen e krizës, nuk mund t'jetë një interlokutor për ta zgjidhur atë. Kriza është shumë e madhe se Zoti Meta. Nuk do rinte 3 javë shtetit nëse do ishte kështu. Mund të ketë pasur para shikuar, nuk futet. Do priten vizita se s'është një problem. Okej. Nëse do hynte në krizë për ta zgjidhur. Honoris causa në bankë për shkak të mund ta kishte shmangur. Ose edhe ndonjë vizitë në fshatet e Arbreshëve. Sigurisht konferencë. Ndërpreu vizitë apo jo? Ndërpreu vizitë. Jo, okej, mund të jetë shumë, mund të mos e ka parashikuar deri këtu, nuk e çoj fantazinë sepse nuk e di fakt. Mungesa ishte e gjatë, më fal, ë. Në pikpamje mungesa ishte e gjatë. Në rregull. Okej, okay, okej, okay, nuk po e pranoj si koincidencë, po e pranoj si intencion. Okej, okay, dakor, por nuk zgjidh kjo. Jo, nuk zgjidh e vërtetë. Them këtë që presidenti Meta e kupton që nuk mund ta zgjidh krizën. Problemi është që me sjelljen apo me qëndrimin e sotëm ndaj ndërkombëtarëve të panominuar, por në fakt të nënkuptuar, etj. Kam përshtypjen që Zoti Meta nuk i kontribon, të paktën në vështrimin tim, as të themi shansit apo të vetmit shans që ne kemi për ta zgjidhur këtë krizë, pra ardhjes së ndërkombëtarëve. Mbasi të rreq pjesërisht këtë që thas, sepse do të ishte shumë e rëndë, por mund ta pranoj që dhe bie dakord dhe unë që ai Frankenstein nuk është në yll me bishtë, kupton, është nga ata, s'ka. Por ati mund t'i falen, gjera. Presidenti i Republikës nuk mund t'i falet. Unë, ky lloj leksiku, këto lloj aludimesh, këto lloj koncepte që ndërkombëtarët korruptojnë, që edhe korruptojnë, edhe korruptojnë. Dhe këtë mos kemi asnjë lloj dyshimi, por në këtë moment, duke ngelur e vetme dritshpresë që ne kemi për ta tejkaluar të krizë, unë shikoj si pa vend themi këtë qëndrim të ashpër të presidentit ndaj konceptit ndërkombëtar. Po sonë? Unë them për të kuptuar rolin e Medës dhe mënyrën e sjelljes të tij, ne duhet të shohim cilat janë llogaritë e tij politike. Unë mendoj që nëse ne do të hynim llogaritë politike të Ilir Medës,
në masën mbi 90% ato përkojnë, mbi vendosen me llogaritë politike të opozitës sotme. Dhe më së shumti, besoj ka një pikë fokale, ka një pikë graviteti të palëvizshme që bashkon qëndrimin e opozitës dhe qëndrimin e presidentit dhe është thyerja e gjithë pushtetit të Edi Ramës. Unë besoj që sot opozita dhe presidenti kanë një problem të përbashkët. Është pushteti monolit që ka ndërtuar Edi Rama dhe këtu unë i referohem një rezultati të fundit elektoral vitit 2017 i cili për një politikan shumë të vjetër si Ilir Meta, ashtu si edhe për një politikan shumë të vjetër si Sali Berisha, është një precedent i parë shumë i rrezikshëm, sepse ndofta Basha nuk e ka ndjesin totale të asaj që ka ndodhur pikpamje shifrore, Meta dhe Berisha din shumë mirë. Ata din që kur më parë një parti nuk kishte fituar e vetme kundër gjithë tjerave, normalisht. Kam përshtypjen. Prej vitit 92-shin ka qenë në aleancë. Berisha fiton të vetëm, po desh Godon dhe Gjinushin që ti kishte në aleancë. Pra, kishte një koalicion. Asnjëherë në pluralizmin shqiptar nuk kemi përjetuar një rezultat ku një parti e vetme kundër gjithë tjerëve fiton zgjedhjet. Un kam përshtypjen se kjo ka qenë një këmban alarmi që vazhdon të bjerë për të gjithë veshët e atyre që nuk quhen Edi Rama. Dhe këtu fus më së pari dy figurat kryesore të PD-s dhe po themi dhe dy figurat kryesore të LSI-s që janë ish kryetari, sot president dhe kryetaria e LSI-s. Pra, unë kam përshtypjen që në thyerjen e imazhit monolit të Edi Ramës, qëndron llogaria kryesore edhe e Ilir Metës, ashtu si dhe opozitës sot me zyrtar. Lela, kam i pyetje nga një shikues, Pjetër Uj, ka bën të pyetje shumë interesante, në fakt, që shpjegon atë që thashtë, në herë, unë tem gjithmonë cinizmi është arma më e fortë e logikës, e do mos në periuda krize. Pjetër Uj ka pyet, so do të bëmi pyetje zotit Lela, si do e vetoj PD-lës e një qeveri pa Edi Ramës, si që ka ngërkuar duke qënë jashtë parlamentit, sepse qeveria votohet në parlament, që të njënë se këto afron Edi Ramë. Zoti Basha është duke kërkuar një marrëveshje politike dhe një prej artikulimeve më të vona ka patur të bëjë me 2008 ndryshimet të kushtetutës së 2008 që ishin të gabuara. Ndryshimet thelbësore kushtetutës. Që kërkon të mbivendos një marrëveshje politike Rama Berisha të gabuar sipas zotit Basha, një marrëveshje të re e cila duhet të jetë e gjithë anshme, e të gjithëve. Pra, një kushtetutë të re. Sistemi, po, një kushtetutë të re. Një republikë e re, po jo në sensin e 2017. Kjo kërkon një marrëveshje politike, që marrëveshjet politike kanë qenë, se qa ishte ajo marrëveshje politike, ishte mbi parlamentin, apo jo? Marrëveshjet politike presupozojnë një vullnet politik që buron edhe nga majoranca që del nga parlamenti. Ka probleme të bësh marrëveshje politike me krye banditin, me krye mafiozin, me krye vjetës. Sigurisht asaj që thuhet në gjuhën politike për qëllimin politik të ditë, patjetër je i detyruar të bësh marrëveshje, sepse tani amerikanët kanë bërë marrëveshje edhe me talibanët. S'kem nevojë shumë aq larg, la kemi 28 vjet që bën pavarësisht asaj që thuhet, me Ramën që e ka Sharama, me Metën, Meta me Berishën, Berishën. Me radhë, kështu që kjo nuk e përjashton. Megjithëse për të dhënë një përgjigje sokol, për të dhënë një përgjigje të zotërisë atij që nuk ka nevojë për opozitën që të ketë qeveri pa Edi Ramë, kushtetuta është rrezik shumë kollaj. Problemi është që derisa mbrim atje, ajo nuk kalon në parlament, s'ka lidhje me parlamentin. Do rrjedhë ujë shumë. Ajo është një histori që bëhet jashtë parlamentit. E kupton, pa nuk është ai problemi, është problem që s'ka nevojë. Problemi i çmimit, pra dhe kosto. Problemi i çmimit dhe kosto. Këtë lënë kuptoj pyetja. Mirë, do shkojmë në publicitet, themi pjesën e tretë. Lela foli me drejt, shumë tezë interesante, ajo e tre LSI-ve, një parlament, një presidencë dhe një pranë Sheshit Wilson. E njëta gjë mundtohet edhe për PD-n. Kujtohet Azem Ajdari që dikur thoshte, indirë, Azem Ajdari thoshte ka tre PD, një në parlament, një qeveri edhe një në selin e partisë demokratike, ku aty fuste dhe Berishën, pavarësisht se ishte president. Por, a qëndron prapra saj krize, pikrisht ajo PD-ja e tretë, që për shumë veta, përfshirë dhe ata që u përgjigjen në sondazhin e Baltasarit, e nënkuptojnë dhe e thonë,
është i qartë dhe qartë. A është prapa kësaj krize, Sali Berisha. Për këtë flasim pjesën e tretë. Rikthehemi pas pak.